Familjar, kolegë, pjestar të organizatave të dalë nga lufta, si dhe disa profesor universitar, umblodhëm për ambasadës së Maqedonisë në Kosovë për të kërkuar lirimin e menjëhershëm të Gafur Dugollit. Ai u arrestua 3 ditë më parë në Maqedoni në bazë të një urdhër aresti të lëshuar nga Serbia në ndyshimet për krime lufte. Kosova është shtet i pavarur, Maqedonia na ka njohur, kanë kalu 28 orë dhe nuk është liru Gafur Dugolli, ka pretendime që të ekstraduhet dhe këtu nuk do të lejoj spori qeveria dhe të tjetë ma aktive në lërimin e tina. Nëna ish pjestari të UÇK-s Gafur Dugolli u shpreh e indinjuar me këtë veprim të shtetit Maqedonas, thas se do të vazhdoj protestën deri në lirimin e të birit. Në 81, në kret në për lufta që në për burgje mi ka marë Serbia, ta shti plus Henez, Kosova, kështë e lirë, a bon shtetë, si dolin dje, në të mi fili e arrestojnë, e ishtin në për burgje. Kua kështë shtetë? Qërë, sa protest, sa gjenë ju ndolë, me ka të shka me thyje, me gju, ishin dolë ma shumë, kum hjek shumë, unë, ju më ljodhë dhe ka me dalë, unë e para edhe ka me gju, kom ja gjuat flamor. Unë kom ja gjuat flamor. Nëse ka, thëni kështu, nëse është në më zonëshin dhe të më zonë, në myqin dhe të myqin, unë i dekë kom e bo, pa djemë më së më vynë në rënesa. Deputeti i Nismës për Kosovë në kuvendin e Kosovës Haxhi Shala kritikoj qeverinë e Kosovës që nuk po merë masa për t'i ndaluar këto arestime në bazë të fletaresteve të Serbisë. Aja duhet të mirët me konkretisht që pjestarët të cëtë janë në listat e Serbisë të mos të ndaluar një vetëm në Maqedoni, po asë në Shqipëri, asë ku do tjetët që hasin, sepse adit që aktivizuat aja listë nga Interpoli, pa mos që mos që një pjestarë është i që mos ndonë në vendit tjetër. Në qeverinë e Kosovës bëjnë të ditur ndërkaq se kanë ftuar Republikën e Maqedonisë dhe të gjitha shtetet fshinje e mëgjerë që të mos ndërmarin veprime policore ndaj shtetasve të Kosovës, duke u bazuar në listat e Serbisë, të cilat janë të hartuara në shpërputhje të plot me aktet juridike dhe praktikat ndërkombëtare në këtë fushë.